بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فلنرحم الله سبحانه وتعالى سيدنا رب المسلمين بشير على الله جوب بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم بفاميليا التي في سنيكا بشوكة التي بسنيك dhe bëjtë gjithë ata të cilët një për dhe posojnë rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Përpara se të fillojmë bisedën, po lejojmë se janë humbur disa lekë në portën e xhamisë. Kush i ka humbur? Le të paraqitet tek kujdestarët e xhamisë për me marrë aq shumë lekë. Inshallah. Kena filluar me treguarin e kaluar për mbikohen e namazit. Kena thënë se Allahu subhanahu wa ta'ala dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e kanë bë obligim namazin në kohë të caktuar. Njashtu si që nuk lejohet me falë namazin para kohës, nuk lejohet me falë namazin edhe pas kohës. Kena thënë se kohët e namazin, nëse fillojmë me sabahun, koha namazit të sabahut fillon me zbardhjen e dritës deri në lindjen e diellit. Koha namazit të drekës fillon me animin e diellit nga kupa e qiellit, nga zeniti, deri sa të bëhet hija sa vetë objekti. Fillon namazi i lindjes masi të bëhet hija sa vetë objekti, dhe vazhdojmë deri sa të bëhet hija sa dy herë objekti. Vazhdojmë gjithashtu namazin e këndis deri në perëndimin e diellit, deri para perëndimit të diellit. Akshami fillon me perëndimin e diellit dhe vazhdojmë deri sa të ketë dritë të kuqe në horizont. Me humbjen e dritës së kuqe, me fillimin e errësirës, fillon jetësia deri në gjysmën e natës. Deri në gjysmën e natës. Kena të rëgjë gjithashtu se drekë në rast se është ftoftë, është e përqyshme me shpejtu. Kur thojmë me shpejtu, me falim të dhe në kosë. Dhe nëse është nxehtë, është e përqyshme. Njëherë të rëgjë me fillimin dhe përfundimin e kosë. Nëse falet namazi i mrena njësa i kove, e ke falë namazi në kove, nuk i gjinë në qërë. Të ishtë nga duke të rëku, kur është e përqyshme, kur ka sërfaka ma shumë, dreka në rastin e ftoftit, dimrin, është e përqyshme me falë drekin fillim të kosë. Në kohën e të nxehtit, relativisht të vetës, është e përqyshme me evunu, është e përqyshme me evunu, deri para i këndijet. Normalisht, nuk lehet në mazi me gjemat për me vunu dreken. Jo, falen në mazi me gjemat edhe pse ti koha përqyshme. Kurse nëse pajtohet që gjemat që me vunu dreken, kanë bëj një vepër përqyshme, insha Allah. I këndija është përqyshme në shpejtu. Lejohet me vunu, por nuk është përqyshme në vunu. Vine, vine, nëse vënohet deri para përëndimit të diellit, qëllimisht hynë të kësallat, hynë të kënëmazi i munafikut. Hynë të kënëmazi i munafikut. E ka qëjtë profeti Muhammed sëmë dhe lotën, nëmazi i munafikut, atë përësën që e vënën i këndin qëllimisht deri para përëndimit të diellit. Akshami është të përqyshme me shpejtu. Kena të rëku se kur ka orë Gjibrili, të profeti Muhammed s.a.s. me a falë në mazët, ka njëherë në fillim të kosë, edhe njëherë në fund të kosë. Kurse për akshami, ka arë dy herë në të njëjtën kohë. Ka arë dy herë në të njëjtën kohë. Profeti Muhammed s.a.s. e ka vënë sakrën. Me përëndimin e tjelën,
filan akşamdan. Vajdan ne koha akşamın deri savaş pahu horizonti ikoç. Deri savaş pahu horizonti ikoç. Yıla ekva kültü şpeytimi e akşamın. Roman işte şpeytimi e akşamın nuk nem kuptan saat dira de zani meyher rayonu. Yok. Ashtë e lejume me i falë dyre qatë sënet para farzit e akshamit. Dhe këto dyre qatë në masë sënet para farzit e akshamit nuk janë sebeb, ose nuk janë shkak, ose nuk konsiderohen vënin të akshamit. Përshë se në kohën e profetit Muhammed, sëtë dhe vëzëm, ashtë praktiku falë e këtë në dyre qatë. Ka thënë profetit Muhammed, sëtë dhe vëzëm, sallu kafëllen mëngëridi, falëni, dyre qatën e para akshamit. Erën e dytë përsëri ka thënë, falëni para farzit e akshamit, falëni para farzit e akshamit. Pastaj ka thënë, limen shahë për atë që dëshiron. Për atë që dëshiron. Me tregu që këta dyre qatë sënet, me tregu që këta dyre qatë sënet, janë të pëlqyeshme. Nuk janë prej sënetet e të forta, si që janë sënetet e sabahut, ose sënetet e drekës, ose sënetet mas farzit e akshamit, ose si që janë sënetet mas farzit e jetësis, janë sënetet të praktikume prej profetit Muhammed edhe prej sahabëve. Sahabët të regojnë nga babave i nabiri nuk i falë të rëqa të sënet. Para farzit të akshamit, dhe nuk në pa qërtu, nuk në pa ndalu. Pra me i falë të rëqa të sënet, para farzit të akshamit, nuk është vëndit i akshamit, është në sënet, të rëmëra në traditës të profetit të Muhammed, sallallahu alaihi sallam. Prej argumentet, që e vërtetojnë faktin se akshami duhet më shpejtu, është fjalla profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, la të zalu ummeti ala khairi, ose ala të fitrati, ummeti jem, ma me kenë khairi, ose në natyrë shmerin e pastër që i ka kriju Allahu subhanu tëra, ma lem ju e khtiru el mëgribe, për diri sa nuk e vënojnë akshamin. Ka me vazhdu ëmendjen, ëmendjen me këtë në kajër, për diri sa nuk e vëndojnë akshamin. Diri kur, diri sa nuk e vëndojnë, hëtta të shtepi kënë në gjumu, nuk e vëndojnë akshamin, diri sa të shfaqen yjet krejtësisht në qirë. Pra diri sa të aksohet. E kunër ta e shiitëve. Shiitët e kanë të pëlqysh me me vëndu akshamin, diri sa të dalin yjet. Kurse, ata që kostojnë sënetin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam e kundër, e kanë të pëlqyeshme mos me vënu akshamin deri në këto, por me e falë akshamin para kësaj kohë. Me një herë sa para të djetit, është sënet me afru akshamin, është sënet me në shpejtu akshamin. Dhe të vazhdojnë me medijem me njerë në kajrë, për deri sa nuk e vënojnë akshamin, deri në shfaqin e ujeve krecisht, deri në shfaqin e rësirës. Kër shfaqe në ujet, shfaqe e ujeve, në kumëtan, e sinën. Jetësia. Fillon jetësia me shfaqe në rësirës, me hukje e horizontit kuqë. Dhe vazhdan dhe i gjithën e natës, e këna të rukën. Kur është e përqyshme? Ashtë e përqyshme me e vënu. Ashtë e përqyshme me e vënu. Ka që ndu, që në kohën e profetit Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, dhe nga mirë e përpasë shpinë e ti gjitë në gjami. Së me ka një ideja të dhe hirë në shpitë profetit Muhammed sallallozën. A i zëti nuk ka të e përjetësi. Ka ndaj sahabet me e pritë. Ka ndaj sahabet me e pritë. Dhe i sa të disa për i sahabeve i ka zënë dhe gjumi. Ka dalë i zëti sallallozën, mas një farkohet, mas i e ka vënu. Ka thënë i në vullë, vëllë duha, i ke është kuha e jacisë, e përqyshme. Në kjo është kuha e jetis e përqyshme, lëhunga e në shumë ka ala umeti, si kur mës të kisha rëndu umetin të më. Si kur mës të kisha rëndu umetin të më, dhe të kisha vëllu jetin. Në po me qenë se, ashtë të rrujmë shirë shumë i zëtë njës të të cënë për mës me e vëllu, e ka pas rasti që e ka falë jetin e në fëllim të kohës. Ka pas rasti, e ka falë jetin në fëllim të kohës. Dhe ka njëherë e ka vëllu, për me tregu që kjo kështu është e përqyshme. Me e vëllu në masin e jacis, është të përqyshme. Hadith
gelir. Profeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ekabını getirir. Sahabe, bir grup sahabe işte kabrit. Kader Ezzetli sallallahu aleyhi ve sellem dedi kafam sahabe. Njerëzit janë fal dhe kanë ra me fjet. Njerëzit janë fal dhe kanë ra me fjet. Kurse atë që e kanë prit, i kanë fal dhe Ezzetli sallallahu aleyhi ve sellem. Walet të zahru fi salati men të dhërdu mu salat. Ju keni pas namaz, ju keni pas sevapin, e të keni në namaz, për diri sa keni prit namaz. Një besimtar vjen xhami, ulet, me njetë me prit namazin, e ka sevapin si kur se me kenë në namaz. Si të ufalë? Ju kjetë ufalë, për sevapin të Allahu Subhanahu Taala. Njërësia Allahu të ndajet një për atë përë një besimtarit, ku është duke prit namazin, si me kenë në namaz. Në njëherë që dhëtë që bënohet vojgja 5 minuta, bënohet vojgja 10 minuta, shprejim, pa prej që mërlive që mund shprejim pa kënatësi. Po të shëtë, sa se namazin ishët, se vabin e namazin ishët. Ishën se vabin e namazin, ishën se vabin e namazin. Profeti Muhammed sa të e ka vënu, dhe i ka përgësua të besimtar, që e kanë prit, ju kini kenë në se vabin e namazin, për diri sa kini prit namazin. Këta dhe hadithe janë si argument për me vërdetu faktin se jetësia është e përgjyshme me evonu. Jetësia është e përgjyshme me evonu. Mirë për nëna është të vonimi, këtë duhet me pasu, duhet me pasu gjemati. Profeti Muhammed sallallahu aleyhi sallam, e vëjtë sahabët, thoi, se profeti Muhammed këshira të zëtë njësë, si imam. I dhe rëhatu të një gjithëme u haqqëre, kur pejgamini i ka posë në se gjemat janë të herë, e ka shpejtu e të një. I dhe rëhatu dhe kur i ka posë janë vënu, e ka vënu e të një. Këshira të zëtë njësë, të zëtë njësë, se kur e ka posë gjemat njësë kanë arë, në këtë kalem e prejtë, prejtë se të në me vënu, ja, e ka falë të. E kur e të janë vënu, i ka prit e zëtëni së të dozëm, për sëri më falë të. Pra, vënimi, ose afrimi, në basë të pëjtimi të gjëmatit. Si pëjtove të gjëmatit, në shabë të këtëra, në shtë pale në mëzi i atësis në të. Nasër vënohet, ka në sëpa të këzodit, nasër farin në në posë, ose në zëllin posë, për sëri, në shabë të këtëra, janë në sëllimit, në në praktikës, profetit Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam. Dhe kjesia, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka urryl, e ka urryl, me fjet parëtsis dhe me ba muhabet mosetsis. E ka urryl, me fjet parëtsis dhe me ba muhabet kët mosetsis. Me nej, me nej mosetsis kët. Pra kur tham kët, pa qëdim, pa fajt, pa dubin. Kurse nëse dikush rrejnë mosetsis, një punë të hajrit, shërbën familjes, shërbën të blëzën dhe musliman, shërbën të indonis, shërbën të hajrit, lejohet, por jo atë shumë sa që me t'ik me mazi sa pakër, jo atë shumë me nejnë sa që me t'ik me mazi i sa pakër. Por me nejnë të një sëmne, me nejnë të kërku të indonin, ose me nejnë të shërbën të një blëzën musliman, mos e t'je, atë shumë sa që lëllësh, o me t'ik me mazi i sa pakër, kjo është e pranush. Ka pas raste që vetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, anaj mas namazit të Yatsis me Abu Bekrin dhe Muhammedin, duke diskutu për halët e muslimante. Ka pas raste, në hadithi që e tregova që pejgamberi e ka avalu Yatsin, i ka dalë muslimanve, dhe i ka thënë besimtar, i kesë besimtarve janë falë dhe kanë vjetë, kurse ju që keni nej, ju keni sevapin e namazit. Pra nuk i ka qërtu pëse keni nej, pëse nuk keni falë, pëse nuk keni vjetë, lejohet me nej mas Yatsiet për hajrën. Kurse në nejtë tëtës, pa të rëmbi, pa të lërë, jënë shërbim të kujë, asë në shërbim të vetës, asë në shërbim të familjes, këtë barej, pasjetë, pales me kanalet e televizorit, nuk është e dëbishnë, nuk është e përqyshnë, e po orrujë profeti Muhammed, gjumin, pare e cijet, se mështë i nëmazin, dhe gjumin, mështë e cijet, se mështë i sabon, dhe bisit e mështë e cijet, se mështë i sabon. I të ishë në kohë, edhe kërë është përqyshnë. Ah, jetë, së kohë.
Ku është e fuqishme me falë sabahën? Ku është e fuqishme? Këna thonë koha e sabahën, hinë me zbatin e dritës, deri në, lidhjën e dhjetë, deri para lidhjës e dhjetë. Po si koha e fuqishme? A është e fuqishme me u falë në LSTI-në? A është e fuqishme me u falë në zbatjes në dritë? A është e fuqishme me u falë në fillim të aktivit? Hala është arsim, sa një atëherë sa ka fillu në zbardhje, apo është e fuqishme me evolu sabahën në zbardhje, sa më afër lindjes së diellit, apo sa më afër errësirës. Dietarët nuk janë prej. Por pse nuk janë prej? Të dy palët e dietarëve kanë pas argumente. Ebu Hanifja, radiallahu anhu, në dhjeli i Ebu Hanifës, e ka në përqyë vënimin e sabahët, sa më afer dritës, sa më afer linjës e tjilë. Dukë u basru të në hadithi, profetit Muhammed, sëtë në Allah vëzhe, esfiru bil fëgjri, zbarë në sabahën. Pse? Fe innehu a'adhan u li eqri, se keni së fa përshu. Zbarë në sabahën. Kurse me vëgjallar tjerë, Mujallar tjerë e kanë përqyë me e falë sa më afer erësirës. Sa më afer erësirës. Pse? Kuj e në argumentu? Me vebre në profetit Muhammed së të vëzë. A i që allot me Allah në në thëtë. Delëshim me falë sa bohën me pejgamberin. Dhe ku e majorëshim në mazik, dhe ikshim në rështia, parë më nëri sa herët e pa falë pejgamberin, la jaharifuhun në ehadun minet e gëllesë. Gratë nuk i njifë të vëshë prej arsinës. Gratë nuk u dalëshin, gratë me jetë bura. U shifshin si hije, mësi kishin falë sa bëmën, u shifshin si hije dhe nuk u dalëshin të ta ishja. A ishë, a janë bura, a janë gratë me të pëhije që pa ecin. Kur kja mësi e pa falë e se ti, sëtë në bëmën, a ne i ose në. Prej këti hadithi, kuptohet se profeti Muhammed e ka falë në mësi në sahabët e ti, herët, e ka falë në mëzit, në sabohet e ti, herët. Dëshë normalisht të dhe këndër përgjigjen dhe prej këtë në hadithëve, ose pasi e kanë kuptu hujgjallar atë hadithin tjetër që të dhe kanë një zbarët dhe si e kanë kuptu ata që kanë të zbarët dhe si e kanë kuptu këtë hadith, ka mes djetarëve këndër përgjigje, diskutime, sjarime, komendime, nuk du mi t'im t'yne diskutimeve. Nëse falet në fillet post, ose mësir është zbarë për sëndeli përbin, të dyja këta vepra janë në në kodës dhe kanë se babin insha Allah ta'ala dhe Allahu subhanahu ta'ala të plohë. Kurse cilë është ma mirë, djetarë më ndonë mëndimet të ndryshme. Djetarë më ndonë mëndimet të ndryshme. Këta ishë një kohët dhe kërë është të pëqyshme. Këta ishë një kohët dhe kërë është të pëqyshme. Tërshë. Mundë me përë një përshë në thënë, kur arë jetë koha? Ka thënë profeti Muhammed së të nësës. Men edrëka rëka atën minë s-salati, fëkat edrëka s-salati. Kush arë një në qartë prej në mazit, e këmë rritë kohën edhe në mazit. Kush arë një në qartë prej në mazit, e këmë kurse për ndryshe, t'ka i koha, kjera në gjyna. Për ndryshe, t'ka i koha, kjera në gjyna. Ka thënë profeti Muhammed së të zërë. Kushe fa njërë qatë prej sabahën, para së me në ndili, e ka mërit sabahën. Dhe kushe mërit njërë qatë, para i kim, kushe mërit njërë qatë prej të ndis, para së me përëndu të ndili, e ka mërit të ndili. Këtë hadith, profeti Muhammed ka përmendë sabahën, kushe të njëre këtë sabahën, para se me lindilë, e kam rejtë sabahën. Kushe të njëre këtë për e lindisë, para se me përrejtë në lindilë, e kam rejtë këtë ditë. Mirë posë duhet në afru faktin tjetër që kina përmendë se nëse e vanën një këtë ditë në qëllëgjish, atëherë kira tek në mazi i mënafikët. Kira tek në mazi i mënafikët. Kurse në hadithin e parë, profetit Muhammed ka thënë, kush mbrej një rekat prej namazit, e ka mbrej namazit. Një rekat në namaz, e ka mbrej namazit. Me
Вреден рекорд, вреден намаз. Теж. Наслідник намаз. Мій кома. Чатують на Бог. Наслідник кома. Чатують на Бог. Кандидат дітар, дюмуці. Адкай Кадаші, Кехару, Бриджуми, або тай Мечелі, Менеплеці, на Москопчарі, Бриджу, хай це та бабаля. Наса таїв намазі, Бриджарезіс, Бриджуми, Бриджабіс, Єхабі, Єнгажуми і Бун, таки паса кар ме фай намазі, Джамі. Та джи мон, Бриджунес кишкун Джамі, ки фай намазі, ма дене кишкун шпі, ки мон бук, кира ме фєт. Një ditë për ditë që ka i namazin me gjemonë. Kishku në shpi po e falë. Mirë po me qenë se ki pas të ditë me falë namazin gjemi që dhënë që shkanë shpiti, të kujtu se i falë. Hanë bukë flenë, ku që është mos i që njënë. Këtu e ki haru. Ose, vjen me fjetë i du shpisin që një atë venë, zhavarinën, haran shpi jam në që, nuk janë din zhavarinën, zdi se qka, dhe të gjumit, ka i kohë. Këtu ki fjetë, po që dhe, i përgatit i më që, po nuk të Në këtë rast, kur të ikë namazin pa dashje, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men nahana anis salat, kush flan, au nasiha, au sahara, fa kafaratuha shlyrja e namazit është an yusalliha idha takrama." Ma falet të kujtohet. Dhe i brenda kohës, konsiderohet se kanë brenda kohës. Se nuk e ke lënë çfarë. Kush flan, ose le haran, le ta falin kur i kujtohet. Ka gjuna i qëra Allahu Teala dhe Allahu Subhanu wa Teala. Kur se nasë elen me qëllim. Elen në mazi me qëllim. A të duhe shumë falë për? I ku drejka, me qëllim. Elen, unë me cove, zi si shka. Hini i këtë janë. A duhe shumë falë në mazi e kila? Apo të ka ikë shanë ti. Nuk kejë ma mundësi me arida të sëfave. Të ka ikë a janë kërësia ti në mazi. I bëjë prej vëmë prej sëvavit në mazim. Për shak se e kina me qëllim. Kur se pa qëllim, të kalan mundësi në Allah dhe për nga për një me e falë. Kur se e kina me mazim me qëllim dhe të shdo më falë, ja, ka i ka shansë. I e prej vëmë prej asa kërësi. Kanë tërë më dhebër, djetarët e kanë tërë më dhebër, kanë thënë jo, ti i bështi e Allah të subhanën vëtara, dhe du është me falë në mazim. E ki obligim dhe nuk i dalë për ati obligimin. Kësi me falë, me falë dhe me gjinabit. Me në falë në mazi për me në burgji, po i e që në qartë e ka Allah ose të i kohë. Katër më dheve e njoftëna, dhe së më në fetëfaja në këta katër më dheve, ashtë i e që në qartë edhe me falë në mazi, se nuk e kila burgji dhe i zonjë të kanë të. Ka me në ime tjera, për e njëtarë më dheveve, ose jeshtë më dheveve, që dhe një, cilë ka i ka i shansë. Këta që kanë thakë ka i ka i shansë, Jo për lecim, po për denim. Mos të tojnë të kushë, ka ta ka lecim zoti, se nuk e ki falë, të shkjuk e nevoj mund e falë. Ja, dhe ka shkjuk e lecim, ja. Kja është denim, se të ka i e i shantë dhe janë mundësi, ka për i fu Allah, të subhanu dhe ka, atë mundësi me arritja të masë, për dirë sa kina, me vetëdija dhe me qëtë. Kje ishte përse e përket, ik në masin, me qëtëm, ose pa qëtëm. Nëse elen me qëllimin, që du është me kohë? Si pas 14 dheveve, du është me falë, edhe me kohë falë, Allah, të kanë më talë. Si pas mëndimit tjetër, nuk ke shantë dhe me falë, ma? Por që me kohë? Me kërku falje dhe me shtu në file sa më shumë. Me kërku falje dhe me shtu në file sa më shumë. Se isha dhe këta në file, ditë në gjëgjime, kanë me ti kompensu mangësit e farse. E këna prim shekë për nga të parlante, Allah bua në shekë. Përpërnit tanë, përpërnit tanë. Nuk në janë falë, kohë në komunitë. U hapë islami, fillon e në falë më kapë. A duhet me zëvëndësua të namazën? A duhet me zëvëndësua të namazën kohë në komunitë të kohë nuk janë falë? Shekë për në kadri, Allah bua në shekë, në patlantëse. Jo, asë të falën. Ka një këtë në mazë, por që në ka, le t'i kërkoj falje në kohën së mëndër, dhe le t'i falje në file sa më shumë. Le t'i falje në file sa më shumë. Këtë e kam të gjurë, për shekë për gëtë në kanë mundi, Allahu e më shekë. Kërë, tështë,
cilët janë ata kohë që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar fjalën, ose ata vende që profeti Muhammed e ka ndaluar fjalën ata vende. Tregume fillimet e kohës dhe fundit e kohës. Tregume se kur është e pëlqyeshme dhe kur nuk është e pëlqyeshme me u falë namazin. Dhe është dhe nga tregu kohë që ka ndaluar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam me u falë. Kohë që ka ndaluar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam me u falë edhe vendet. Pra disa vendet edhe disa kohë që e zëti sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar me u falë. Dhe është kur është duke lindë dielli. Edhe kur është kohë në zenitin, edhe kur është perëndim dielli, ka ndaluar me u falë sallallahu alaihi wasallam me u falë. Ose prej vendeve, shkurt po them, prej vendeve, ka ndaluar me u falë sallallahu alaihi wasallam me u falë. Tek farizat, ka ndaluar me u falë sallallahu alaihi wasallam me u falë në hamam, në banjë, në dush, në llogën e hamamit, llogën e dushit, llogën e banjës. Edhe ka ndaluar me u falë sallallahu alaihi wasallam me u falë në stallën, në vendi e dedhe. Në këtëre vendë, ka ndërru. Dhe në këtëre po, ka ndërru. Argumentet dhe kosinat, isha dhe bëtara, jove në ashme, e lusim Allahu Subhanu Dara, që interesimin dhe i namazin me nështë. E lusim Allahu Subhanu Dara, që kujt e mira me nejmën. E lusim Allahu Subhanu Dara, që fjarën me nejmën, që vejbën me nejmën, mërë kërë kërës e sa fjarën. E lusim Allahu Subhanu Dara, që zemën e nësëmën dhe me الله يشكرك يا اسماعيل سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك قرنا Nuk e përmendëm, sigurisht mos pyetësh, nuk do ta kisha përmendur,
do të kisha lanë vetëm në gjysën e kohës. Debati mos djetarve në për këta kohëna është prezent. Unë përmanit e i debat që është, të në thëmë, kur ja vlejt në është të në përmanë, kur se debatet tjera i anashkalejt, i anashkalejt, për këtë se gjemat i jonë, e unë ku është me ju, nuk jena në të gradë, sa që me i klasifiku, ose me i gjyku, ose në thanë cilja është me i sakte dhe cilja është i gabumi, në që mos me hipin e debateve, mundohëm me thanë matë njoftëme, me argumenti matë se drejt për drejt, edhe i largohen debateve. Kurse kushtë dhe më të dhërru, dhe mi studiu, atje e shumë në tëra, ose më anë të pytjeve, ose më anë të studimeve personalisht, gjithë të cili për jush, me mësu dhe mësë të ti. Allah e shumë rrëfët një, se në më anë të pëtë.